Punimet për rritjen e kapaciteteve përpunuese të portit të Shëngjinit janë inspektuar nga Ministri i Transportit Edmond Agjinasto. Gjatë kyres nga afër të punimeve, Agjinasto ka deklaruar se shumë shpejt ky port do të rrisë volumin e shërbimeve, si dhe do të diversifikohet që të jetë në shërbim të pasagjerëve dhe turizmit. Agjinasto foli edhe për projektin e portit të ri të Shëngjinit, për të cilin tha se është i nevojshëm pasi synohet që të realizohen edhe ato shërbime që sot nuk mundësohen në portet shqiptare. Shumë shpejt ky port do të rrisë kapacitetet e tij, do të rrisë volumin e shërbimeve të tij, duke diversifikuar atë, duke kaluar edhe nga mallrat tek pasagjerët, tek turizmi. Planifikojmë shumë shpejt të ndërtojmë një pjesë për portin turistik në Kalatën Veriore, kështu që volumet e sotme që ka ky port, që janë rreth 300.000 tonë, shumë shpejt mund të dyfishohen dhe të trefishohen. Vizitën e tij në Shëngjin, ministri i transporteve shfrytëzoi për të parë vendin ku do të ndërtohet porti i ri, si dhe për të diskutuar mundësitë që ofron kjo port etare, jo vetëm për veriun e vendit, por edhe për Kosovën.